të kemi në guzhin për të gatuar, për të shijuar, edhe për të pirë kafën e mëngjesit bashk. Për të pirë kafën e mëngjesit. O e the për ta bërë ose e pe edhe the. Një nga këto të dyja të shtyp. E pash, kisha nevojë ta thoja. Shte kemi pirë të dyja, kështu që hapim këtë pakun e rreth, mendoj unë se tjetra na kanë mbaruar gati. Dhe në do ta dish ti. Një e kam pirë. Jo, po ke pirë një, më bëj vetëm. Jo se e kam për të voçkë, e kam për të voçkë. Do mua. Çka kemi sot? Çfarë do gatuash sot? Që kafën ta konsumoj të ftohtë. Pra jo vetëm kafja turke, jo vetëm me nxehtë për të ftohtë. Shikoni një herë kur të bëni kafe, kur të bëni kafen, ah bravo, se bën goca sot. Nëse ju do t'i shtoni shumë kafe, ai llumi do të bjerë poshtë dhe ju do të keni atë pjesën e duhur që duhet ta pini. Apo s'është kështu me gockën, si thua ti, e? Dreshkë. Goca, jo, dreshkë nuk të them. Lice më lice dreshkë kurë morite. Ja, se kujdesem unë për kafen, po këtë radhë do qëndroj këtu mbi kafe, se të dyert e fundit vetëm shpenzime kemi patur. E bëm me marak, në pjesën e fundit fare. Po që delë në një gjë këti? Për sot, kemi një spinaq, është ato shonë. E më mirë, spinaq e shëqyruar, jo spinaqit, e kemi të shëqyruar me pastice. Pastice me spinaq. Do thoni ju me bëj me perime. Po dhe me perime mund të quat shumë mirë. Pra, si pasticja e thjeshta fare, duke shtuar pastice, duke shtuar... Spinaqin. Duke shtuar spinaqin. Spinaqin unë e kam të ngrirë, nuk e kaloj fare në proces termik. E kemi thënë që kur perimet kalojnë nga ngrirja, janë pëthuaj se gjysëm 50-50 janë të gatuar. Po, e thashe dhe këta. Ska, nuk... Dhe kanë kalu një proces ngrirja, ato mikroorganizmat janë ngrirë, pra nuk kemi rezik. Thjesht nuk duhet t'i lëmë shumë pasaj të shkrin dhe pasaj t'i ngrim. Pra, kjo është e dëmshme për çdo produkt. Ne na pëlqen një kohësisht, edhe kur gatuajmë të themi edhe këshillat. Vërtet, sepse këshillat janë shumë të domosdoshme. Dhe nëse nuk do t'i themi këtu, në bango, në vendin e kuzhinës, ku do t'i themi tjetër? Jo, po si mbajmë dot për vete, kështu që do t'ja tregojmë edhe anvisave. Çdo gjë është e duhur. Tek pasticja ne kemi gjithmonë çfarë lloj makarone të keni. Shif, unë kam vendosur këto që janë linguini, prapë tash janë linguini. Ato të gjata. Po. Jo spagheti, po është më e shesh. Spezza. A e kemi thënë kush ka problem me peshën e dim se peshën e marrim por për zgjatin që të marrim pak centimetra më tutje, ne na duhet linguini. Receta e sotme është kjo, për një zgjatim. Mjafton të zgjedhim linguinin në dur, se themi gjithmonë, ne mund të hamë edhe shpesh pasta, po edhe para duhet të respektojmë kohën e zjerjes, duhet të zgjedhim pasta të cilat janë sjell gatuar nga një grur i mirë. Po. Edhe italianët përderisa i përdorin për ditë, nuk është ndonjë popull që ka ndonjë obezitet të jashtëzakonshëm, nuk është popull i shëndosh. Pavarësisht se i kanë, po i kanë disa rregulla strikte në konsumimin e pastave. Kemi treguar vetë tjetër. Po kur ti thua italianët, te respektimi orare që han në orare dhe gjithmonë drejtë. Po lemi të themi cilësinë. Le të themi cilësinë. Ju keni shumë kollaj, shkonin në konadë, keni cilësin. Asgjë tjetër mos pyet se fare. Do thua se bana janë pak të shtrenta, nuk janë fare të shtrenta, nuk janë. Sepse kur ne duam të zgjedhim cilësinë, asgjë. 100 darkë më tepër, asgjë nuk na bën. Kemi dhe kafin që kemi, që është në kosto të lirë. Është të ekuilibri që kryohet. Në fona gjithmonë mes një cilësie të çmimeve, të çdo produkti, por larmishmëria edhe gjitha linjat që janë aty që vijnë nga Italia importohen për ne, justifikohen pikërisht me çmimin e përballueshëm për gjithë konsumatorët. Nuk kushton, mjafton të dim të ushqemi shëndetshëm. Se gjithmonë e kemi këto tendencë të themi që shiko të ushqyer shëndetshëm kushton, po jo, nuk kushton, nëse ne dim të zgjedhim produkte me ngjyra, me vlera. Më mirë të dish se sa të kesh. Po. Dhe duke vendosur do rezat, po kafja. Pastat, makaronat i kam zjerë në ujnë e nëzjet 5 minuta. 5 minuta, sepse tham që kalon në procesin termik, furën e kam të para ngrohur, në 180 gradë dhe direkt unë këtu do të shtoj ajte gati e kam kafën. Pasat e zjera. Po i servir këtu për balë direkt që... Shumë mirë. Ja, dy kafet.
shpresojmë që edhe zonjat që na ndjekin, sa herë kemi qelluar që kanë qenë duke pirë kafen. Dhe ne po ju shoqërojmë në këtë proces. Tash domosdosh me dikush nuk e konsumon fare, dikush është i varur, si thua, nga energjia që të jep kafja. Në të dyja raste dëgjoni organizmin, ajo është më e rëndësishmja. Tani makaronat i ke zier sa minuta? Do të thënë sa pak nga përshkrimi? Më pak. Okej. Okay. Në ujë të zier. Kam shtuar pakës krip edhe pak vaj. Po, që të mos ngjisë. Spinaqin siç e kam, bilesun e kam nga ngrirja, siç e shikoni. E pres mesatarisht, as i imët, por mesatarisht. Nëse spinaqin e kemi të freskët, që është spinaqi bebe, e lëma shugjete si që kemi. O, largoj dorezat, se nuk më duhen më, dhe largoj po. Detalierën, një pastrim, ta ma me radhën e punës, si shbëjnë dhe ambisat në shtëpi, edhe jemi në kohën e duhur, në momentin e duhur, për t'i dhënë të kuptoj pastiqës. Kam një lukë gjalpë. Të lukën e gjalpit, e racionoj. Po, pra, në banë atë aromën diri në fund dhe i banë të buta. Shkrirë. Përveç se shies, se na duhet që makaronat gjatë pjekjes në furë, gjatë këtij procesi të dytë, se të parin e kaluan, ja, të mos na ngjisin. Ja, kështu i trazojmë. E që edhe pjesën tjetër, shfaru, kam këtu. E largoj. Do të ra vezët. Kam edhe pak të 3-4 kokra vezë. Për këtë tepsi që është e furës dhe që është pothuajse e përbashkët e njësojt me tepsit që ju keni në shtëpi. Vezët. Pra, tek lëngu i makaronave, unë kam, do të shtoj vezët. E kemi thënë sa e sa herë që vezët lahen mirë e mirë dhe më pas ne i vendosim në frigorifer. Direkt. Me një pirun simpatik. Bëj rahjen. Uj pastave ka kripën. Ka dhe pak vaj brënda. Për t'i dhëna të shien, më të duhur, një kimë është të pak vaj. Bimor, floriol, vitamin E, dhe dita të mirat. Op, që ku e kam? Shtoj. Një mas që umë shti. Sërisht. Pra një litër qumësht. Nëse ju keni 200 ml ujnë e pastave, do thot që do keni pak më pak. Pa. Përse themi 5 minuta të zjen pastat? Sepse duhet dhe minutazhi tjetër që ne do piqen dhe pjesa e duhur e masës likuide, ne kemi që pasi që të dali ashtu si që duhet. Një përzgjedhje të mirë tani. Shiko, filluan të marrin veten të shkriftohen makaronat me njëra tjetrën. Përse? Sepse dhe vetë masa ka vajnë. Dhe vaj që është në makarona, fillon të ndikon akoma edhe më tepër. Do të shtoj. Unë duar t'i kam të pastra dhe dua doreza nuk është ajsa. Nuk është gjithmonë nevojshme për të përdorur dhe e duhura. Shikon, bëhet edhe. Pra, kam kërcejt dhe një pjesë më të pakët të gjetheve. Pra, kur unë të e banim pjesën e sipër, me pjesën tjetër në e lëmë, vetëm thjesht unë kam hequr rënjën. Vetëm rënjën kam hequr. Dhe e gjithë kjo pjesa këtu, mua, do të më ndihmoj, i largoj. Dhe tani do të i shtohet pa tjetër edhe, sasia tjetër, pjesa tjetër
e qumshtit. Dhe të bëjmë një përsëritje së bashku në tabelën e produkteve. Pastiçe me spinaq dhe me djath, ende nuk kemi shtuar një djath të butë ju duhet për këtë recetë. 500 gram makarona, 200 gram spinaq, 200 gram djath i bardh, 1 litër qumësht, 4 kokra vezë, gjalp edhe krip. Besoj deri tani hapat që ndoqëm janë të qarta. Kemi dhe një mas djathi. Djathi, pa tjetër që duart janë të lagura, por... Të shtosh këshu të përzirë me... Pa tjetër që na duhet një djath i butë për këtë recet. I jep shumë shije. Dhe po të themi të drejtën, ky është djathi më i butë dhe më i lirë që ekziston. Në qoftë se ju kërkoni shumë shumë mund t'i vendosni gjiz ose njomës. Por është e njëjta cilësi dhe e njëjta vlerë. Pra dhe me gjiz mund t'a mbyllim këtë recetë. A duhet një gjiz e thatë. Prandaj dhe unë kam këtë djath. I vendosë gjithë masën e djathit, sepse është, nga që është i butë, është dhe kremoz. Dhe do na japi paka shumë atë shijen e mozzarellës. E di shumë mirë, po, e di shumë shumë që të thoni mozzarella. Prandaj nuk kam vendosur mozzarella, kam vendosur këtë djathin ekonomik. Ose pastaj mund të bëjmë dhe përzierje djathrash, apo jo? Që të ekulibrojmë dhe ekonomin, pak nga ky djath i butë që mund të keni. Djathin e butë, djathin e butë. Një copë mozzarella nëse na kam betur. Djathin e butë. Pastaj mozzarella ne kam për një ecë tjetër që është shumë delikate. E tani na duan edhe pak cilësi. A e kemi thënë që ai malli lirë shet edhe shpinë? E, mos e bëhemi edhe në këtë pikë. Këtu shtoj edhe pak osfari qumësht. Shumë pak qumësht, ja. Sasia e kripës është edhe tek djathi, kështu që ekulibrohet edhe me pastën që është zjerë. Derisa të mbulohen makaronat i bie shton qumshin apo pak. Jek e jek në nivelin e tyre. Në fund të para ngrohur, unë kam gjithmonë zakon që t'i jap pak atë shijen. Sepse nuk është vetëm djathi. Pak tek spinaqi më shumë, se nuk u sprokat spinaqi. Edhe jemi shumë në rregull nëse duam ne. Një sprëkatje vogël. Është dhe... për në furë direkt, në furë të parangrohur në 180 gradë, e vendosim e kalëm të 200 për furat që janë pak më të lodhura, dhe për furat që janë më të reja, janë tek 180 gradë. Do dalisi me shtresa kjo, duke shtresën e pastës, është spinaqi pas e djathi. Ndryshe nga pastiçet që kemi sjellë deri tani, që kemi përzier produktet edhe këto, kemi pak shumë më... Shumë e bëni me kungull, më të këndshme. Jo me patilxhan, sepse nuk shkon, kungulli freskët është shumë i mirë, dhe të them dhe një sekret tjetër, me lulen e kungullit është akoma dhe më mirë. Te lulja e kungullit busheni pak me djath të butë. Me këtë lloj djathi. Dhe vendos lulen e kungullit rresht. Tani unë nuk mbaj sekrete për vete, po sepse sekreti im jeni ju. Unë nuk kam sekrete në gatim. Unë sekretet e mia i ndaj me ju. Prandaj edhe tek rrezja, hapeni televizorin, nëse nuk keni vonë, atë kafen direkt dhe shikoni. E marr dhe e vendos në furë. Në furë ti nuk ke këto sekretet e gatimit.